Shqipëria 2030 do ta mëshiroj të gjithë progresin e 4 mandateve të Partisë Socialiste, jo vetëm duke u bërë gati plotësisht për antarësimin Bashkinë Evropianë. Ju bëjë thirje të përdoni lupën dhe të mos mashtrohi nga propaganda e shpifur e Edi Rams, i cili i mlodhi të gjithë për të grabitur votat. Tani të dyja partit kryesore të vendit, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, kanë bërë publike drejtuesit e qarqeve dhe drejtuesit e fushatës qendrore. Partia Socialiste ka Edi Ramën në fushat, kurse Partia Demokratike do të ketë Flamur Nokën dhe Edi Palokën. Sali Berisha nuk ka shanse të dalë nga shtëpia, madje ka informacione se do të japin vendim gjykate që të mos ketë drejt për detyra publike, pra kandidat për deputet nuk regjistrohet dot. Nga ana tjetër, Rama ka blinduar qarkun e Tiranës, i cili nxjerr në kodin e ri zgjedhor 40 deputet. Krahas Erën Veliajt, shefi qeverisë dhe Partisë Socialiste, ka shtuar dhe Elisa Spyrpalin dhe Ogerta Manastiliun. Në Tiranë prodhohet pushteti i ardhshëm për shkak se qarku i Tiranës ka afro 1/3 e deputetëve. Nga ana tjetër, Sali Berisha i ka lënë Tiranën vetëm një emri si Belin Kılıçi, që pavarësisht se mbetet Tiranë si mirë, e ka të pamundur të organizojë betejën demokrate kundër Ramës dhe Veliajt. Mëtej Sali Berisha ka quar në Shkodër si drejtues politik Luciano Boçin, të cilin në vend që ta emëronte si bashkëdrejtues qendror në Selin Blu për të gjithë Shqipërinë, e ka degdisur në veri, atje ku nuk mund të bëjë dot asgjë. Shkodra donte një emër si Edi Paloka, që të merr përpara, por Sali Berisha dërgoi Boçin. Po kështu dhe gaz me mbardhin e ka dërguar në fjer tek zemra e Partisë Socialiste, atje ku quhet Hambari Socialist. E ka dërguar për ta djegur apo se mund të nxjerrë ndonjë mandat deputeti më tepër, kjo nuk dihet saktësisht. Por më shumë për të mbytur gojën bardhit pas zgjedhjeve parlamentare që ti thot se ti nuk bëre gjë në fjer. I vetmi qark që mund të quhet i fort për Partinë Demokratike mbetet Lezhë. Atje i ka dërguar Agron Gjekmarkën, që ka njohje dhe staturë politike. E ndërsa në Durrës është Oert Bylykbashi, një njeri profesionist dhe me integritet të lartë, por në Durrës nuk nxjerr dot gjë sepse Partia Demokratike ka përçarje të madhe, sidomos në këtë qark. Një deputet demokrat që kishte frikë të dilte publikisht, u shpresë në qarkun e Durrësit, mezi marrim 4 deputet, ose më saktë, kemi garantuar vetëm 3. E kështu me të tjera qarqe. Partia Demokratike tha se nuk do të lejojë Ramën të jetë kryeministër për zgjedhje, por nuk ka ta katërzoj. Pra më kot bërtasin sepse asgjë nuk do bëjnë. Nga ana tjetër, Edi Rama i ka piketuar të gjitha zgjedhjet e tij. Ka dërguar skuadrën më të mirë ndonse e ka të sigurt fitoren dhe për shkak se Partia Demokratike nuk krijon besim për ta votuar dhe vazhdon të jetë e përçar. Ka dyshime se në votimet për primaret në Partinë Demokratike për listën e deputetëve të sigurt do të ketë krisje të dytë dëshënaj. Sali Berisha më mirë t'i caktoj vetë emrat e listës së garantuar për deputet, se sa e fut partinë në një proces votimi me sherr dhe ku plagët në Selin Blu akoma nuk janë mbyllur. Dhe se në të gjitha qarqet do të votojnë njerëzit e Berishës nëse shkon në primare. Edi Rama mbetet i qartë. Ai tha se te lista e sigurt do të jenë pak veta nga ato që kanë bërë më shumë se një mandat. Ndaj duke se që tani jam me diferencë të ndryshme Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, ku kjo e fundit nuk duket se do të ketë kthim në pushtet deri në vitin 2030. Editoriali Koha Jonë.